Ky emision mundsohet nga Pelenat Violeta. Përshëndetje miq të familja ime, faleminderit shumë që zgjendët gjithmonë KlanKosovën çdo të shtunë dhe të diel në orën 10:50 për të qëndruar pranë televizorit dhe për ndjekur temat që ne shtjellojmë dhe përgatisim me mysafirë të shumë të fushave të ndryshme. Sot do të flasim për Matjen e Intelegjncës së fëmijëve dhe mundësitë të cilat janë në vendin tonë, si duhet të punojmë me ta, si duhet i trajtojmë, si duhet i angazhojmë me shumë çka tjetër, do të mësojmë në studio nga mysafirët që për sot janë. Jusuf Thaçi është menaxher i projektit Atomi, i cili funksionon për 5 vite në Kosovë dhe ka pasur sukses në identifikimin e shumë fëmijëve me kapacitet dhe inteligjencë të lartë. Adela Rodiqi është drejtoresh dhe master trajnere e Brain of Brain Kosovës dhe Trëndëlina Krasni që është master këshillim psikologjik, e cila punon si psikologë shkollën në shkollën Ismail Qemali. Nuk do të mungojnë as materialet që përgatisin gjithmonë gazetarët Majlinda dhe Agnesa, mirë po që fillimisht të shkoha për rubrikën tonë të rregullt të këshillave të ndryshme që mësojmë çdo vikend, por para se të shkojmë me rubrikën, e falenderoj fillimisht sponsorët tanë që është Butiku Lefon që përkujdeset për veshjen tonë çdo të shtunë të diel dhe sponsorit general që janë Pelenat Violeta. Të ndjekim rubrikën dhe pastaj do të kthehemi para se të shkojmë tek mysafirët si çdo herë. Kemi një intervistë të shkurtë me një vajzë e cila vjen nga shkolla Brain of Brain. Nana të dashura, sot kena me demonstru larjen e bebës. Për larjen e bebës na duhet vaska apo korita, uji, sungjeri apo shpuza, edhe është shumë e rëndësi temperatura e ujit. Temperaturën e ujit punë me matë kështu, me dorë apo me bryll. Janë temperaturat sakta në 2 mënyrat. Apo e kena termometrin në vask, është temperatura 36 deri në 38 është maksimumi. Spari kur të lëshojna bebën në ujë, spari i qesim gjymtyrt e poshtme edhe trupin. Mandej në dal nga dal, lëkura edhe beba adaptohet në këtë temperaturë. Pozita e drejtë është kjo. Kapët fëmija, me 3 gishta nën sjetull, edhe bisedohet me te. Mos provoni kur bebën me qitë me la nëse beba është e shqetësume. Nëse kena përdor shampon, shamponi qitet në sungjer, nuk qitet shumë disa pika, gjatë 3 apo 4 ditë. Jo ma tepër. Por ardi që kena përdor shampon, e kena dhe ujin e pastër edhe e shpërlajme. Me sungjer shkohet në sjetullat lahën spari, fyti, mandej shkojnë poshtë. Kjo pozit përgjigjet nëse nuk ka mbrojtëse të vaskës. Por, keni kujdes gjithmonë, koka nuk duhet me u zhyt në ujë, edhe veshtet nuk duhet me u zhyt ujë. Duhet me u la, por jo me dorë apo me sungjer apo shpuz, por jo me u zhyt në ujë. Mënyra tjetër e larjes bebës është me mbrojtëse. Kjo, për nana që nuk kanë eksperiencë apo nana që lindin herën e parë, kjo është shumë e domosdoshme, sepse fëmija nuk mundet asnjëherë me rshqip. Nëse fëmija ka gazna edhe nuk qetësohet, gjithmonë merrni një
pelen, që t'janë i përmi stomak, apo bark, edhe që t'ni ujë, mas pak kohë fëmija relaksohen muskujt, zort, edhe gjithmonë kur ka kolik unë i shti fëmin edhe laj një banjo Matja. U këthy prapë studio, para se të shkojmë me mësafiret, do të fillojmë një intervistë të shkurt me një nga nxënëset e Brain o Brain. Mirë se erdhe Liza, është Liza Gjaferi. Mirë dita. A je lodh? Jo. Apo lodhesh me mësime sepse je shumë e ngarkune? Jo, nuk është e vërtit, unë vetëm ushtroj dhe mësoj, si gjithmonë. Kjo është shumë normale për juve. E thash shumë e ngarkune sepse ju jeni në shkollë, jeni nxënëse e shkollës Ismail që malin klasën e 5, që besoj që keni shumë landë për të mësuar. Jeni nxënëse e shkëlqyer, apo? Po. Cila landë ju pëlqen më shumë? Matematika dhe historia. Ato ju pëlqenë më shumë. Ndërsa jeni më aktive aty, apo vetëm ju pëlqenë? Jeni më zonja në këtë, e zotroni matematikën? Jam edhe më zonja, por edhe të tjerat, jo vetëm matematika. Ndërsa përveç shkollës, arsyeja pse e thashë ngarkune është sepse jeni edhe për 3 vite radhazi në Brain o Brain, jeni tashmë në nivelin e 10, ku keni ndjekur dhe keni kaluar të gjitha nivelet deri më tani. Jo, jeni në nivelin e 8, në fakt. Nëse s'ka bëj. Jo, në të 9-ën. 9-ën, se nga trova më tregove pak më herët, 10 janë komplet, apo? Po. Domethënë jenë prag të përfundimit. A është e vështirë dhe a është argëtuese që jesh pjesë e kësaj? Jo, nëse ushtron çdo ditë 15 minuta nuk është as pak e vështirë, por duke mos ushtruar të gjitha gjërat harohen dhe nuk mund t'i bësh as shpejt, sepse ato e me minuta dhe është shumë qef të shkosh në Brain o Brain. Cili është me që jeni shumë nxënës aty dhe mësoni shumë gjëra të ndryshme, çka të pëlqen ty më shumë në aktivitetet që bëni aty dhe mund të na tregosh çka bëni ju gjatë kohës për 2 orë në Brain o Brain sa është? Mua më pëlqen NLP kur mësojmë gjëra fjalt për me shkruajt në anglisht dhe më pëlqen testet e shpejtësisë që kena me bu për 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, shpejt për 1 minutë, sa me bu. Edhe... Këto janë disa prej pjesëve që juve ju pëlqen, kam mbetur gati me përfundu. Unë nuk kam qenë në Brain o Brain, nuk e di si funksionon dhe nuk i di ato të gjitha testet. Si rezultat, Adela do të na bashkëngjitet, ofrohu pak Adela, do të na demonstroj një nga aktivitetet që ju e bëni pothuajse të zakonshëm çdo herë në aktivitetet e Brain o Brain, që bëni disa lloj gjëra të njëjtën kohë. Ta zëmkëndoni dhe bëni matjen apo shumëzoni numra, kalkulimin. A mund të na demonstroni një gjë të tillë? Po. Hajde. 10. 10 numra. You're the light, you're the night, you're the color of my blood, you're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. 6, 7. Never knew that I could mean so much. 5, 6. Less So 2, 8. much. Answer is? 277. Bravo, të lumt. Do me thonë, une nuk mujta me va, derisa ti këndoj, une më shumë të gjova se sa këndoja, se sa për të mparë rezultatin. është do me thonë sakt. është një mrekulli. Do me thonë këta aktivitete tilla bëni edhe gjatë kohës kur pikturoni, e zërë gjëra tjera. është një sukses shumë i veçantë, ndërsa pas kësaj këta rekomandohen, apo? Për të shkuar? Pas përfundimit. Deri më tani nuk kemi pasur asnjë marrëveshje me Atomin apo jo, por kjo është në gjeneratën e parë që do të përfundojnë në 7 orë apo 8 orë të vitit ardhshëm, edhe po shpresojmë që do të krijojmë një lloj bashkëpunimi me organizata që masin inteligjencën e fëmijëve. Që më suksesshme dhe është më e vetmja, është projekti Atomi. Kemi shumë nxënës që kanë fituar edhe bursa edhe kanë arritur të marrin pjesë në gara këndimi apo talentin e vet ku e kanë shpallur. Sa është e vështirë, Liza, me u fokusu në tekstin e këngës, në melodin, në këndimin dhe në mbledhjen, në kalkulimin? Në fakt nuk është e vështirë, por që nga fillimi kër jam regjistruar kam mësuar diktime dhe atëherë kemi mësuar shumë nga dalje, se së kanë atëherë shpejtësia. Por pastaj me ndëgjimin e këngës dhe mësimin e asaj, është që duhesh të përqendrohesh në këngë edhe të përqendrohesh edhe në
kalkulimin të rrët. Faleminderit shumë, Liza, unë të uroj shumë sukses dhe unë besoj që pas përfundimit të këtij niveli do të shkosh edhe tek projekti Atomi për të bërë edhe vlerësime dhe pastaj për të vazhduar edhe me tutjen këtë sukses dhe pse jo, pse me lën anash kur ke kapacitet dhe ke një inteligjencë të veçantë. Faleminderit. Faleminderit, Liza. Me juve do shihemi prapa Diella në studio, do shihemi edhe me mysafirët tjerë në studio, një shtëpisë të shkurtër dhe bashkangjitje Matja. Paralajmërova që të flasim për fëmijët inteligjent, apo matjen e inteligjencës tek fëmijët. E shumë informata tjera të cilet do të mësojmë se kur është periudha më e dur, kur është koha më e mirë apo mosha, e shumë çka tjetër nga të ftuarit që i përmenda më herët, të cilët i falenderoj shumë për kohën që keni gjetë në studio dhe me na kontribuar në këtë emision. Faleminderit shumë. Po filloj me juve, Trëndelina, me që jeni psikologë në shkollën dhe punoni në shkollën Ismail Qemali dhe jeni në kontakt të drejt për drejt me të gjithë fëmijët. Dhe sa është e drejtë dhe cila është mosha më e dur që një psikolog të rekomandoj prindin ose një prind ta pyes psikologën nëse ka nevojë që fëmijës së tij të bëjë një test inteligjencës apo kur duhet të dimë që duhet të nxjerrim diçka nga ai fëmijë. Mund të nxjerrim. Fillimisht faleminderit për ftesën Saranda. Pasi që pjesën më të madhe të kohës e kalojmë, do me thonë, me fëmijë në shkollë, edhe me punën me ta, gjithmonë në rastet kur mësusja ose mësimdhënësi vren diçka të veçantë nga fëmijët e tjerë, është mirë që të rekomandoj prindin, patjetër duke na vizituar dhe neve dhe duke na konsultuar dhe neve, është mirë që të rekomandoj prindin që të bëj matjen e koeficientit të inteligjencës. Kjo nuk do të thotë që mund të caktohet një klasë ose një moshë kur ne mund të rekomandojmë prindin, po tek atëherë kur kemi vrejë ndonjë aftësi të veçantë ose diçka që fëmija bën ndryshe nga të tjerët, është mirë që të rekomandohet prindit që të bëhet matja e koeficientit të inteligjencës tek fëmijët. Po, projekti Atomi është një ndër projektet të cilat funksionon ndër vite në Kosovë dhe ka, nëse mund ta përdorin një fjalë më popullore, ka vënë pa shumë fëmijë të cilët me kapacitetin dhe inteligjencën e tyre kanë arritur shumë sukses. I kemi parë edhe nëpër media të ndryshme që kanë bërë reportazhe të shumta me ata fëmijë, ndërsa ka mosha të ndryshme besoj që vinë. A janë shumë të interesuar prindrit dhe a e dinë vlerën e vlerësimit të matjes së inteligjencës së fëmijëve në vendin tonë? Po, parim do më për fat kesh këtu të ne do më gjithë shka që nuk shihet, që nuk është e prekshme, që nuk është fizike, është vështirë edhe të çmuhet nga masa. Në këtë rast do më potenciali intelektual nuk është muskull që vrehet e shihet e që dëshmohet aty për aty shumë, që është ndodhë me një varg fushash tjera, prandaj është pak ma problematike, pikërisht për këtë arsye do më thonë edhe neve na jo ndash pothuajse 5 vite për me, si me thonë, me imponu tek publiku i gjerë nevojën për identifikimin e fëmijëve me potencial të jashtëzakonshëm intelektual edhe promovimin e kësaj vlere për shkak se ne gjykojmë që domethënë pikërisht potenciali intelektual, pikërisht kjo kategori e fëmijëve, nxënësve, studentëve, trinjve janë ata që mundin mas shumti me i kontribu zhvillimit gjithëbashëm të shoqërisë e të vendit tonë. Tani te matje, domethënë ne në kuadër të projektit Atomi, në pjesën formale të projektit, i kemi pas grupushat pak më të rrituna, prej klasës 8 deri në 12. Mirë po me insistimin e prindërve, kur ka pas kërkesa, kemi bë vlerësime edhe të moshave më të reja, domethënë prej moshës 4 vjeçare. Mirë po ato nuk janë domethënë si pjesës zyrtare të projektit Atomi. Tani kjo inteligjenca, përkatësisht koeficienti inteligjencë është një, si me thonë, produkt statistikor, pra se shpesher po bëhet ajo pyetja që a ka dhe të ne fëmijë domethënë me koeficient shumë të lartë ose gjenial ose me dhunti. Sigurisht që ka, se domethënë për aq sa është produkt statistikor, do e mos duhet ketë në çdo popullat, pra varësisht prej kritereve. Ne kemi një met që na u shndru në favor është që duke mos pas instrumente, testet standardizuar të inteligjencës me norma vendore të Kosovës, ne jemi detyruar me përdor teste standardizuar të inteligjencës me norma britanike amerikane që në fakt thash ka qenë një emet, por në fakt na u shndru në favor për shkak se rezultatet janë të krahasueshme me popullata britanike dhe amerikane dhe si rezultat i kësaj pastaj kemi edhe njohjen domethënë edhe nga Mensa edhe nga EKA si organizata evropiane ndërkombëtare të kësaj fushë.
Përmendëm e herët edhe atë pjesën e vlerësimit të prindve dhe atë përkushtimin e madh në këtë fushë, sepse jo të gjithë e kanë kuptuar, ndoshta dhe kanë vullnetin e mirë për të kontribuar në këtë pjesën e matjes së inteligjencës së fëmijëve, mirë po për ata të cilët vetëm e kanë marrë këtë hap dhe kanë sjellur fëmijët tek projekti Atomi dhe keni bërë një matje të testit, çka ka ndodhur pastaj? A kanë qenë të motivuar për të vazhduar diçka bashkë me fëmijët e tyre apo ka përfunduar çdo gjë vetëm atë që është bërë një vlerësim dhe mjafton sa për të ndjerë një prind krenar dhe nuk janë marrë më shumë? Jo, projekti Atomi nuk nalet me identifikimin, në fakt identifikimi është vetëm parakusht për me mujt me vazhdu me aktivitete shërbime ndryshme të cilat i ofron projekti Atomi për ata të identifikuarit, vish me theksu që Atomi identifikon ata fëmijë, ata nxënës, ata tri që spakun në ndonjërin nga 3 testet që përdorim, 3 faza ndryshme, arrin rezultat 1/1000, pra 1 në 1000 ma i miri, edhe pastaj për këtat për zgjedhunit, Atomi mundohet me ofru një varg aktivitete shërbimesh që janë të nevojshme për këta fëmijë, duke fillu prej shërbimeve të këshillimit psikologjik për nevoja tyre që kanë vështirësi e probleme në familje, në shoqëri, në shkollë dhe kështu me radhë. Pastaj shërbimet të orientimit karrierë që janë shumë të rëndësishme për këtë kategori të fëmijëve. Pastaj anglisht enrichment program që po i thojnë s'podim si me qujtë mirë shqip, program pasurimi Spotting Lën Mirë, do më thonë ofrojmë shkollën plus, e cila ofrohet për 30 shtune me gjësej 16 kurset të ndryshme nga shkencat të ndryshme, varsisht prej preferencave tyne, interesimeve tyne, që ofrohet do më thonë nga mësimdhënësit profesorët më të mirë universitarë të këtyne fushave, në mënyrë që ata me mujtë do më thonë ato fushat e tyre të interesit me u zhvillu shumë për te asaj që ka ofron shkollimi i rregull, po të njëjtën kohë dhe me u kontribu orientimit tyre në karrierë për shkak se gjatë kësaj periudhe edhe e gjejnë veten çka ju pëlqen e çka s'ju pëlqen. Pastaj janë një varg tjetër shërbimesh, domethënë siç janë ndihma me rastin e aplikimit për bursa nëpër universitete, referencat të cilat tashmë për shkak të reputacionit të projektit kryen punon në universitetet ndërkombëtare, kështu me radhë, domethënë brenda mundësive që ka projekti Atomi. Në tregun tonë në Kosovë është edhe brain o brain që mirret apo ka hapësirë të mjaftueshme për këta fëmijë në fjalë të cilët jemi duke diskutuar. Çka në fakt ofron edhe brain o brain, se tha edhe Jusufi për Atomin, mirë po të informohemi më shumë ndoshta edhe për brain o brain. Brain o Brain është një akademi botërore e fëmijëve për zhvillimin e shkallësive dhe aftësive të fëmijët. Fëmijët e ne vinë që nga mosha 4 vjeçare deri në 14 vjeçare, kur është edhe koha evolucioni më i madh i zhvillimit të trurit të fëmijët, në bazë të psikologëve të njohur që e thojnë këtë gjë. Çka mësojnë fëmijët? Mësojnë shumë gjëra, duke filluar 2 mjetet kryesore të Brain o Brainit janë abakusi, një numratore e lashtë aziatike, me cilën fëmijët mbledhin, zbresin, bëjnë kalkulime, domethënë aritmetik në përgjithësi, si dhe me kalimin e niveleve, janë gjithsej 10 deri në 12 nivele, me kalimin e niveleve kjo numratore, ky abakus hiqet dalin nga përdorimi dhe fillojnë vetëm vizualizimin e abakusit. Domethënë e tërë mbledhja, zbritja, shumëzimi, pjesëtimi, gjitha bëhet me vizualizimin, domethënë lëvizja e gishtave, lëvizja gjitha çka punohet me abakus, vazhdon, por vetëm duke imagjinuar atë. Përveç kësaj, në Brain o Brain janë të aplikuara edhe teknikat e NLP-s. NLP është një shkencë shumë e madhe, po vetëm disa elemente janë marrë nga ka të bëjë me në anglisht është Neuro-Linguistic Programming, që ka të bëjë është e lidhur me qendrat nervore, neuro-linguistic, gjuhën dhe programming në fund përzierja e gjitha këtyre sjell deri në përmirësimin e sjelljeve të fëmijët. Domethënë, gjatë orës, përveç se punojnë me abakus, mjetin kryesor, ata po ashtu kanë edhe zhvillim të imagjinatës me shkrimin e historieve, vjeshave të ndryshme, testet e shpejtësisë ku fëmijët mësohen të punojnë më shpejt, jo vetëm në Brain o Brain, por edhe në shkolla bëhen më të shpejt në zhvillimin e detyrave, në
E pjesë tjera, ndërsa... Kanë projekte të ndryshme, dhe më thanë prej nivellit 4 të tutjeve që fillojnë projekte se cili e zgjedhën nga një temë të caktuar edhe fillon prezentimin e tyre, mësohen si të dalin para publikut, si të shprehen, si të sillen në shoqëri, edhe kjo është ajo. Disa prej atyre që... Disa, po. Po, Trëndelini përmendi edhe Jusufi edhe Adela që prej moshës 4 vjeçare e kanë mundësin që të testohen apo dhe të mirë dikush me ta për të parë kapacitetin apo çdo gjë rreth inteligjencës atyre fëmijëve. A është moshë e hershme, a mund të shkaktojmë ndonjë stres të këta fëmijë, ngarkesë të madhe psiqike? Në fakt, vetë fakti që ekzistojnë teste për matjen e kapacitetit intelektual të fëmijët prej moshave të hershme, besoj që nuk është ndonjë element që mund të shkaktoj stres ose angst ose panik të fëmija, po që në varësisht prej natyrës që fëmijët kanë, mendoj që atëherë është pikërisht i duhur psikologu, është ai që ka me vlerësu, a është fëmija i gatshëm apo jo me bu matjen e koeficientit të inteligjencës. Po s'do të thotë që kjo ka më bu patjetër në atë formën formale që okej, sot jemi taku, kemi me bo një lloj test, kjo ka më bu tek masani kur fëmija do me thonë ka me kalu atë moshën 6 vjeçare dhe është në gjendje me kuptu që këto po e bojmë për me pas sa është ai oftë. Mendoj që atëherë do me thonë kur është mosha 4 vjeçare, në formë të lojave, i bojmë aktivitetet të ndryshme dhe masani vlerësojmë se sa ka kapacitet ose aftësi fëmija. A mundet me ndryshu, a mundet fëmija kur ka qenë ma i vogël me pas një zhvillim pak ma ndryshe dhe kur rritet, kur i bën 6 vjet, me pas një zhvillim pak ma ndryshe, mendoj që po, kjo mundet me ndodh. Prandaj besoj që një moshë ma adekuate kishme qenë atëherë kur fëmija fillon shkollën, se në fakt edhe në bazë të literaturës tek atëherë kur fillon me jetu jetën vetë, me i marë përgjegjësitë mbi vete, ne kuptojmë se sa është ai, sa ka aftësi. Duke fillu edhe për atyve intelektuale, po edhe tjerat. Po, ndërsa me që jeni më shumë në kohë në treg dhe jeni në kontakt më të përgjithshëm edhe më të madhe me shumicën e shtetarëve, cila është mosha më e duhur që ju preferoni të vinë, sepse e the që vinë prej klasës 8, mirë po çka ju preferoni prindërve në këtë rast? A duhet presin deri në atë moshë? E para na nuk jemi në treg, në Kosovë e kam treg, e kam fjallën. Organizatë jo qeveritare dhe çdo shërbim edhe banje edhe vlerësime të këtë shërbimet ofrohen falas. Jo, ajo, po menojnë me njëherë me pare, jo, në kërkoj falje edhe prej publikut, dhe po ata fjallën treg në vendin tonë. Po. Jo, po ta veç nevoj me sqaruate. Të paret, po djeg ma shumë. Ne kemi, me që në fillim kemi, me që kemi resurse të kufizume, pra edhe profesionale, edhe financiare, edhe infrastrukturore, ne kemi mendu që është mas miri që, si me hanë me lëshur jetën të shkolla mesme, në mënyrë që gradualisht me zbrit poshtë, në mënyrë që mos me na shpëtu kërkush spaku pa identifikua, pastaj me ofru shërbime aq sa na lejojnë mundësitë ekzistuese. Për ata vitin e parë kemi fillu me klasë 10, 11, 12 dhe 13 ka qenë atëherë, pastaj jemi lëshu një vit në klasë 9, pastaj në 8-ën edhe kështu mendoj me vazhdu në vitet e ardhshme që në mënyrë që me pas mundur identifikimin e fëmijëve që nga moshat sa më të hershme. Tani, kur mundet e para, na kemi për momentin instrumente që mund të vlerësojmë inteligjencë që nga mosha 2 vjeçare, pas ne preferojmë spaku pa e mbush një moshë 4 vjeçare. Në parim me gjithë se ka debate, diskutime mes psikologësh se kur është momenti ideal, parimi rreth cilit pajtohen gjithë praktikisht është që sa ma herët aq më mirë, për shkak se tashmë edhe neve përvoja 5 vjeçare me këtë kategori të fëmijëve me potencial të jashtëzakonshëm intelektual, po na tregon që moshat e vona, identifikimi në moshat e vona na lën shumë pak hapësirë me, si me thonë, me i hek krejt ato shprehit të këqija që i kanë marrë gjatë 10 viteve shkollim, qofshin ato shprehit mësimit, qofshin shprehit punës, plot elemente të ndryshme, që i kanë, tashmo janë shtreszu brenda tyne, rrjedhimisht sa ma herët që identifikohen edhe trajtohen në mënyrën e duhun, do të kish me qenë shumë ma mirë, për shkak se tash përvoja tashmo 5 vjeçare, po na tregon që një numër i madh i tyre, gjatë periudhës së shkollimit, duke qenë se kanë pikë referencë kërkesën e mësimdhënësve të shoqërisë të prindërve, pra me qenë sukses shumë
sa me marrë do 5 e kështu, ata mujnë me bo një gjatë tillë me shumë pak angazhim, edhe rrjedhimisht janë ngatrojnë mandej pikë referencën e kanë këtë pikë referencë, në vend që të kishin pikë referencë mundësitë reale dhe potencialin e tyre intelektual, që do të nënkuptonte shumë ma shumë puna, angazhime për kushtim, do e mos me motivim, kur vim të motivimi pastaj është problemi kryesor, domethënë që për fatkeq vendin tonë, domethënë shkollat tona nuk është se mund të ofrojnë nxitje motivim për këtë kategori të nxënësve, nuk është se mund të ofrojnë programe individuale me ta, diku për arsye reale, objektive, sepse thjesht s'kanë mundësi mësimdhënësit, dikun, po edhe po të kishin mundësi reale në kuptimin që kishin me pas ma pak nxënëse, infrastrukture, rekuizita e kështu, domethënë ne nuk kemi për fatkeq mësimdhënës të përgatitur që mund të merren me këtë kategori fëmijëve, kështu që përgjigja mendoj unë sa më herët aq më mirë, për shkak se domethënë mandej do të mund të punonin pak më shumë me ta, jo vetëm qendrat e specializuara si na, po edhe vetë prindrit, edhe mësimdhënësit, edhe ambienti. Trëndelin, me që jeni në shkolla dhe e dini që secila klasë, po nisemi prej vendit tonë, ka minimum 25 ose 30 nxënës, edhe është një e pamundur që secili mësimdhënës të angazhohet dhe të kuptoj karakteristika dhe veçantitë e secilit prej nxënësve. Sa mund të jetë e lehtë kjo për mësimdhënësit që ata të identifikojnë një prej fëmijëve që ka një dhunti ose një inteligjencë ose diçka që të veçojë atë për të rekomanduar pastaj tek ju? Po, ndikojnë kushtet. Edhe për me bo identifikimin e nxënësave, po ma shumë ndikojnë për me bo punë masane me nxënësat. Në shkollën ku më punoj, mendoj që arti dhe këto lante shkallësive janë një mundësi ma e madhe me bo identifikimin e nxënësve që janë talent ose kanë një lloj aftësie të veçantë në një fushë të caktuar, po që po shkolla ka masane shumë vështirësi për me bo punë me ata fëmijë me zhvillu qatë potencial që ata e kanë. Fati mirë në punën ku unë jam është që prind i kanë mundësit, shumica prindve i kanë mundësit edhe tentojnë me bo të pamundurën për me zhvillu qatë potencial të fëmijët e tyre. Për shkollën mendoj nuk është shumë e vështirë me bo identifikimin e rasteve, sa është e vështirë me ditë mi rekomandu rastet ku tash. Se identifikimi bëhet, sidomos e thashë të më herët në muzikë, në artë, kur ata janë pak ma të lirë dhe munden me shprej ato që e kanë, jo që nuk bëhen në landët e tjera, po landët e shkallësive janë pak ma të lira dhe aty fëmijët kanë mundësi me shprej vetëm, po që vështirësia e shkollës është me ju ofru mundësi këtyre fëmijëve. Është e vërtet që shkolla ka shumë pak mundësi, për mos me thonë heq mundësi, që mundet me ofru këtyre fëmijëve që ata me zhvillu potencialin e vetë që e kanë, po që ne që mundemi me bo edhe puna që zakonisht e bojmë është mi rekomandu me gjetë ata vetën për organizata caktume si Atomi edhe tjerat për me zhvillu qatë potencial që e kanë. Për ndryshe pajtona me mendimin që ma herët është ma mirë se duhet mu kanalizu që ajo energji, mu drejtu që me përfitu diçka të mirë. Se po, ka raste kur fëmija ka një aftësi intelektuale pak ma të madhe se tjetëri, po që nashta në shkollë nuk është shumë i sukses, që nuk i ka kretë suksesin e mirë, për arsye që po e mundan ajo që a i s'po mundet me gjithë vetën, edhe masa ne vinë problemet emocionale, që janë mënyra që ai po e shpreh që të tjerët s'po më kuptojnë, problemet tjera, problemet sociale, edhe kretë këto e përcjellin punën tonë për ditëshmëri. Njëkohësisht në rrjedhën e mësimeve, edhe tek ju janë diku nëse s'gaboj 10 nivele të cilët fëmijët duhet të ndjekin për të arritur këtë që ju dëshironi të nxjerrni nga këta fëmijë. Si shkon, nëse mund të them me një fjalë për zgjedhje, ose a ka ndonjë kriter që këta fëmijë të jenë pjesë e këtyre niveleve? Pasi që mosha e fëmijëve që vinë të ne është shumë e vogël, nuk kemi kriter, fëmiju duhet të jetë i shëndosh emocionalisht, mentalisht, po mendoj me gjitha normal, fëmijë normal. Me moshën 4 vjeçare, 5 dhe 6, ekzistojnë 12 nivele, sepse niveli i parë dhe i dytë i rregullt për fëmijët prej moshës 7-8 është ndarë në 2 pjesë për këta më të vegjlit, edhe puna është shumë argëtuese, shumë zbavitëse, thamë përmes lojës, përmes këngës, përmes numrave mësojnë, por në fund ata as nuk e vrejnë që janë në mësim, po shumë shpejt se zakonisht ora është 120 minuta, bëhet një takim në javë, edhe ato 120 minuta shumë shpesh prind kur vinë, thojnë
s'ka pauza heq, jo, nuk ka, sepse gjdo 10-15 minuta ndrohen aktivitetet, edhe fëmijët as nuk e vrejnë që kalun 2 orë, edhe shumë shpesh ndodhë që thojnë, po koha me shku, po du me ndajt halo. Dhe me thonë, është një program me të vërtet arktus, nuk e ndin lodhjen, shumë shpesh na vinë drejt prej shkollës, kërkesa e prindve është masditja, edhe pse si pas mendimit tim, mës miri është dita e shtun, apo paraditja, kur fëmijës zgjohen edhe janë të relaksuar pak, por kërkesa edhe prindërit e zën, orari i gjatë i prindëve, na e ka kufizu, dhe po duhet me punu në mbrëmje, prej 6 deri në 8 zakonisht me grupe, e po vinë të lodhën, por me ju thonë drejtën, ata fëmijë vinë të lodhën, por dalin të freskuar edhe shumë të gatshëm për me vazhdu ditën edhe një herë. Përmendi shumë mirë Jusufi më herët që tha që janë 3 testet të cilet edhe nëse i kalojnë apo pikët të cilet, a e bën edhe ju këtë vlerësimin se sa ata janë përveç këtë pjesës argëtuese edhe këtë vlerësimin e pikëve ose vlerësimin total të përfundimit të muajit ose diçka të tillë që secili veç e veç nuk janë të gjithë njëjtë. Po. Te ne testet të inteligjencës nuk bëjmë, i kemi testet tona të Brain o Brain International që na vinë nga India, ku është edhe formimi ku është formuar Brain o Brain. Ato na vinë të gatshme, janë teste në të cilat fëmijët i parashtrohen në fund të nivelit, dhe më thonë çdo 3 muaj e gjys ata e përfundojnë një nivel, i nështrohen këti testi dhe në bazë të pikëve, duhet 70% shi pikëve me u arrit, atëherë ata e kalojnë nivelin, thëmë, nëse ndodhë që nuk e kalojnë, ka pas shumë raste të ralla, ata janë të na është preferu, 1-2 javë ose 1 muaj, mi dhonë fëmis afat, më përgatit edhe pak, që me ju nështru përsëri një testi tjetër, edhe me vazhdu tutje me nivelin. Nëse edhe s'dyti nuk e kalon, atëherë i rekomandohet prindit që të përsërit nivelin ku ka qenë fëmiu edhe njëherë. Po, po. Të rëndelin, më falë Malin, kjo pjesa kur fëmijët janë të kyqur në rrethin e këtyre fëmijëve të cilët kanë kapacitet në një fushë të caktuar dhe pastaj është kjo pjesa e testimeve apo e vlerësimeve momentale të cilat shpesh mund të t'i bëj edhe nga frika ose nga stresi të ngecin pak me mbrapa. A duhet edhe kjo të mos jetë shumë zyrtare mes raportit të tyre dhe këtyre projekteve, do më thonë që ata të kalojnë sa më lehtë dhe të shprehin gjithë ato që ka në vete. Është fjala për vlerësimin në shkolla, po? Edhe në shkolla, mirë po edhe në projekte të tilla, si që tha Brain o Brain, apo si që janë testet e matjes së inteligjencës, ndoshta është shumë i mirë në një fushë të caktuar, po sa po të shkoj aty, nga vetë fakti që e din se çka të pritet prej tij, mund të dështoj. Mundet me ndodhë, domethënë varësisht edhe një herë po e cekim, varësisht për natyrës që fëmia ka. Por në përgjithësi... Së dia jo me qërë, dhe më thonë, a duhet i përgatisim në një intervist ose një vlerësim të tillë fëmijët para se t'i dërgojmë. Ta zë mund të da dërgoj fëmijën tek projekti Atomi, mirë po që të da dërgoj pa para përgatitjes. Mendoj që po. Në moshat më të rrituna, patjetër zakonisht psikologu preferon që na t'jemi real me fëmin. Okej, sot po shkojmë, kemi me bo një vlerësim është këtë, për shkak që mësimdhënësi ka vrejt të tetë që te ki këtë aftësi, na dojna me vlerësu sa e kiti këtë aftësi. Mendoj që po, duhet të biseduhet me fëmit. Ta shkrit varësisht prej moshës që fëmija ka, nëse kemi punë me një fëmijë që është 4 vjeç, që kemi të pamundur me asharu që sot po shkojmë te psikologu për me bo këtë vlerësim ose këtë vlerësim. Po shkojmë sot se dojmë me bo një vlerësim për shkak të aftësive që ti ki, mendoj që po duhet të diskutohet me fëmijën. Zakonisht preferohet që t'jemi real, po që kur shkojmë atja me bo vlerësimin, është mirë që vlerësimi të jetë, domethënë, jo i një forme shumë formale, si që the edhe t'jetë një fletë, gjithë që nuk janë testet që bojnë, do me thonë matja në inteligjencës ose vlerësimit që bojt. Në bashkësish prej testit që po përdorim edhe moshës që fëmija ka. Jusuf, se është kjo procedura të kjo? Tani, në parim, do me thonë, askur s'mundet me mri aksidentalisht ose pahiri rezultat më të lartë se që ka potencial. Sikur si një pesh ngritës nuk mundet me ngrit pahiri një pesh që
thjesht nuk mundet me ngrit. Në anën tjetër, domethënë vlen parimi që dikush mundet me arrit rezultat më të ulët se sa potenciali real për shkak të motivacionit, pagjumësisë, në problemin familje ose personal, emocional, ose thjesht domethënë çfarë do lloj çështje mundet me arrit më të ulët. Pikërisht për këtë arsye, domethënë për të parandaluar mundësinë që ndodhin gjëra të tjera, përdorim 3 faza, që i bie në fazën e parë, i nënshtrohen testimit gjithë ata që aplikojnë, në rrethona absolutisht komplet të njëjta për të gjithë, në mënyrë që mos me qenë askush i favorizuar i diskriminuar, ndërsa në fazën e dytë ftohen të gjithë ata që në testin e parë e kanë kaluar pak mbi mesataren, që i bie domethënë edhe në supozimin që një superior që na kërkojmë domethënë 1 në 1000, edhe në supozimin që është pa gjumë, me i lodhë me probleme të lashe, domethënë ai prapë çat mesataren e mrrin edhe në çaso rrethonash, pastaj vjen testi i dytë, domethënë që përdorim për këta që kanë kaluar gjysmën mbi mesataren e testit parë, e mandaj vjen edhe testi i tretë që i bie domethënë i ofrojmë 3 mundësi që me u dëshmu në rast se njënën nga këto edhe ato në intervale kohore sigurisht, domethënë 1 muaj, 1 muaj e gjysmë, 2 muaj, 3 muaj, varet prej individit, në mënyrë që mos me leju që i miri mos me identifiku. Kjo prap nuk e përjashton mundësinë që ndonjë mbreti, domethënë në rasti është mbreti i botës, thotë fjala urtë, mirë po dikush që ka mundësinë 3 herë, domethënë në rrethona të ndryshme, në ambiente të ndryshme, në kohë ndryshme, është vështirë e justifikueshme se s'ka mujt me dëshmu veten, domethënë gjatë testimit, kështu që kjo është arsyeja edhe pse neve na merr edhe kosto shumë të madhe dhe kohë shumë të madhe dhe angazhim shumë të madh për me kalu nëpër 3 faza të testimit që na zgjasin me përgatitjet e me lajmërimin e me aplikimin e me testimin 8 muaj faktikisht, që është një periudhë bajage e gjatë, domethënë 2/3 e vitit me kalu vetëm deri te përzgjedhja 50 vetave. Po, a kemi pas raste të tilla, Jusuf, me që identifikoni të gjitha, kur në rastin e testin e parë, dytë, ka qenë, s'po du me thonë dështuar, por që ka... Po, kemi pa, thash për ata fëmijët e vegjël, kjo nuk mund të na ndodhë për shkak se psikologu nuk lejon me hy fare në testim dikush që nuk është në gjendje të përshtatshme thjesht emocionale, shpirtërore ose i përgatitur edhe në aspekt kësaj përket pagjumësisë ose angazhimit e ditore kështu. Ndërsa në rastin e projektit ku bëjmë vlerësime fazat e para grupore, jemi pak ma të cenzuruar, megjithëse edhe ato, nëse kur shohim raste që nuk janë në disponim për t'hyrë në test, i ofrojmë mundësinë që të vijë ditën tjetër ose javën tjetër kur ka grupe të tjera, por nuk bëjmë përjashtime në mënyrë që me ofru ambiente të ndryshme, vetëm që mund të ofrojmë testim një ditë tjetër ose një javë tjetër me një grup tjetër. Ka raste që individ caktuar shfrytëzojnë atë për shkak se nuk ndihen komod, edhe për t'ju kthy pyetjes tuaj, po kemi raste që për shembull në testimin e parë vetë sa ka arrit pikërisht që thash atë pragun me kalu, mirë po tashmë është i përzgjedhur në mesin e atyre top 50 për shkak të rezultatit shumë të mirë që ka treguar në testin e dytë dhe në testin e tretë, për shkak se testin e parë sipas ti, thjesht s'ka qenë interesuar, si ka interesu, thjesht prindrit e kanë dërgu, ka mendu që gjonat shkojnë me dallavere, që nuk ka kur gja sfiduese interesante. Po pastaj pas testit parë, ju kanë gjallë interesimi, motivimi dhe ka dëshmu vetën testin e dytë dhe tretë. Apo ka raste edhe në testin e parë që ka qenë shumë i mirë, ma ndajnë testin e dytë, ma i dopë testin e tretë i mirë. Kështu më rënda ka pikërisht se ndodhin ato gjanat elementet subjektive mund të ndërhyj, po thash ne sigurohemi që mos në ndodh që e para i dopti s'mundet me hy atu, se thash pa hiri s'mundet me mri askush rezultatin e lartë, dhe e dyta përmes 3 fazave se cile e ka mundësin që me u dëshmu në spaku në një ose 2 prej këtyre testave, në mënyrë që mos me leju që i miri mos me u përzgjedh, plus që kemi edhe konkretisht për fat mirë bilin edhe gjatë instruksioneve kur ju dhojmë të tjerëve, i përmenëm pikërisht të raste si shembuj që dikush që ka mri shumë pak pik mezi ka kalu fazën e parë, ka mujt me u përzgjedh për shkak se ju kanë gjallë motivimi edhe interesimi për me u dëshmu në testin e dytë dhe tretë. Në besoj që është qasja ma humane, ma njerëzore për me ju qasë këti problemi. Një qëtësin moral. Të rëndishin, a duhet t'ja u tregojmë që ata e kanë mundësin, që nëse nuk mund është këtë rast të dëshmosh vetën e ki hapsiren që javën tjetër, ose apo duhet i lëmë të mendojnë që është e kufizuar, aja dhe atë duhet
ta shprehin të gjithën që ka ka? Jo, mendoj që duhet me pas. Mundësin, ta din që e kanë po, mundësin me tjetër. tregu që është edhe një mundësi tjetër. Kjo me siguri liron... Besoj që është e rregulluar edhe te ato me edhe te tjera që paraprakisht fëmijët veç janë të informuar sa herë kanë ju nështru një lloj vlerësimi, për mas me thonë testi, se edhe shkolla test edhe vlerësimi, edhe besoj që tek në fillim ata janë të informuar që kjo është vlerësimi parë, po na kena mundësinë me pas edhe një vlerësim tjetër edhe një vlerësim tjetër. Patjetër se normal ndryshan na mundemi me unisë edhe prej vetës, gjendja jonë emocionale, varësisht prej asaj që kemi kalu gjatë ditës, mundet me ndryshu, ok, kemi qenë mirë derisa kemi shku, po rrugës kemi pa një aksident, ka ndodhur dhe patjetër që unë kam ndryshu, nuk jam qa që fokusu me të vlerësimi sa kum qenë para se me po qatë lloj aksidenti. Kështu që është, mendoj, jo e drejt, mja hup mundësim fëmis, prandaj patjetër duhet me i informu ata që ekziston edhe një mundësi e dytë ku ti keme kalu edhe një vlerësim tjetër edhe një tjetër. Ata do t'jenë më të Patjetër në për shkolla ne kemi pas mundësinë që edhe në test të vlerësohemi mirë, po edhe me, domethënë të pyetemi me gojë. Nuk po di sa është efektive kjo tek ta fëmijët cilët janë të përfshirë te brain of brain dhe tek atomi. Për disa fëmijë, domethënë testi ka qenë shumë i vështirë, domethënë nuk kanë mujtë me shpreh inteligjencën e tyre përmes shkrimit, ndërsa me gojë kanë qenë krejt ndryshëm, po flas për shkollat, nuk e di sa është kjo mundësi edhe tek atomi, tek brain of brain. Jo, atomi domethënë është korrekt për shkak se përdor instrumente të protestet të inteligjencës që supozohet që mosin atë faktorin G, pra atë inteligjencën e përgjithshme, e cila është domethënë supozohet që është ekstremisht e pavarur ose maksimalisht sa lejojnë mundësitë e pavarur prej përvojave, prej edukimit, domethënë prej shkollimit, prej dijeve, prej informata, prej nivelit socio-ekonomike, socio-kulturor të familjes, ambientit ku jeton, në mënyrë që secili domethënë të jetë i barabartë para instrumentit, edhe vetë fakti që domethënë në kuadër të atomit tashmë kemi të përzgjedhur domethënë fëmijë nxënës nga pothuajse të gjitha komunat e Kosovës, nga të gjitha shtresat e shoqërisë, na dëshmon që kemi përdorur instrumentin e duhur, domethënë për shkak se ne nisemi prej teorive klasike, domethënë mbi inteligjencën, jo nga këto teoritë folklorike moderne. Ne konsiderojmë që domethënë inteligjenca e përgjithshme si me haj potenciali intelektual është parakusht i çfarë do lloj arritje të jashtëzakonshme në cilën do fushë. Pavarësisht domethënë ajo është ajo lidhje e dukshme apo e padukshme, prandaj edhe për këtë arsye përdorim instrumente që mosin potencialin e jo performancën, ndërkohë që në shkollat tona vlerësohet përgjithësinë gjitha shkollat, po posaçërisht për fatkestena, gjithmonë edhe ma lehtë vlerësohet vetëm performanca. Kështu që unë personalisht nuk ju besoj pretendimeve që dikush që ka potencial të jashtëzakonshëm intelektual që eventualisht din me i bë do fiskultura verbale, mundet me qeni mirë, po s'ka mujt me dëshmu vetëm në instrumentet që ne përdorim. Për shkak se thash, kemi qenë shumë të kujdesshëm kur kemi përzgjedhur cilat instrumente me i përdor, ne ju kemi ikë edhe instrumenteve që domethënë ndoshta janë më të mirë në botë, siç është veksleri, pikërisht për shkak se janë shumë të ndikuar nga gjuha, kultura, domethënë përvoja kështu me radhë, edhe pikërisht domosdoshmë jam i detyruar me ikë prej këtyre instrumenteve në mënyrë që një fëmijë, një familje të varfër atje që s'ka libra, që s'ka internet e kompjutere, që i ka mësuesit e dopt në fshat, mos me qeni diskriminuar në raport me një po e kanë filluar për fshatrat e thellë. Domethënë që me një fëmijë që rritet me një familje të pasur, që ka bibliotekë familjare, që ka kompjutere, internet, mësimdhënës të mirë në shkolle, ndje kurse private kështu me radhë. Edhe thash rezultatet na tregojnë që kemi përdorur pikërisht testet e duhura, në fakt edhe pranimi prej mensës që është organizata më e madhe e persona me inteligjencë të lartë në botë, që i pranon tashmë referencat e atomit, është pikërisht rezultat i përdorimit të testeve të duhura, sigurisht edhe i procedurave dhe i plotësimit standardeve, kritereve, qofshin shkencore, qofshin profesionale, qofshin etike, se këtu të na, këto etiket lihen anësh. Po, kur të këtu të na, e kemi edhe te ata, Agnesa gjithmonë sjell edhe informata nga vende tjera se si krahasohet bashkë me neve. Edhe në një story kemi përmbledh disa prej programeve që zhvillohen krahas këtyre që i kemi këtu, që zhvillohen pikërisht për fëmijët me inteligjencë më të lartë, disa prej aktiviteteve të cilat ata i kanë publikuar dhe si zhvillohen atje i shohim.
Secili fëmijë ka diçka të veçantë. Inteligjenca e tyre ndryshon, dikush është më i talentuar në art e dikush në shkencë, por ajo që është e rëndësishme është zbulimi i këtij drejtimi. Programet të ndryshme ofrojnë pikërisht këtë gjë ku profesionistët dinë të kuptojnë interesimet e tyre. Roshan Institute është një shtëpi e hapur për të gjithë ata fëmijë të cilët kanë veçori specifike. Të kthehemi tek baza është motoja e tyre, sepse në këtë vend fëmijët e gjejnë veten me gjëra elementare. Pa marrë parasysh çfarë moshe janë, ata rikthehen në fillet e interesave të tyre. Cat Power Academy është një institucion tjetër i cili ofron ngrohtësi për fëmijët. Marrë parasysh jetën dinamike dhe shumë të ngarkuar të prindërve, ndodh që një tipar shumë i rëndësishëm i fëmijëve të tyre t'ju ikë. Për këtë arsye, kjo shkollë ofron kurse të ndryshme, të cilat janë të ndara në disa faza, në të cilat përmes testeve fëmijët caktohen se në çfarë fushe të klasifikohen. Jam Pipe ofron këshilla për të gjithë fëmijët të cilët nuk dinë të shprehin atë që mendojnë. Zakonisht fëmijët me inteligjencë më të lartë nuk mund ta tregojnë me fjalë një gjë të tillë. Në këtë vend, ju ofrohet mundësia për të zgjedhur mënyrën e duhur të shprehjes. Ndërkohë, ato të cilat së fundi po vizitohen shumë janë edhe kurset online. Programet të ndryshme mund të gjenden për fëmijët të cilët kanë inteligjencë më të lartë apo janë të interesuar në ndonjë fushë specifike. The AM program është një prej web faqeve më të klikuara, ku fëmijët i gjejnë përgjigjet për pyetjet e tyre. E kemi parë materialin Agnesës dhe disa prej llojeve të ndryshme dhe vendeve të ndryshme se si e praktikojnë, se si folëm ne edhe në vendin tonë, kështu funksionon tek ne, por mirë po edhe në vendet tjera funksionon edhe me metoda të tjera. Ndërsa të Rëndelin e tha më herët Jusufi këtë pjesën se është mënyra më e duhur e testimit. Fatmirësisht që këta janë dhe shkojnë dhe marrin se cilën kategoritë shoqërisë dhe kanë mundësi të gjithë të dëshmojnë veten dhe nuk kanë atë sikur të kishim edhe ne mundësinë ta dërgonim aty ose diçka të tillë. Vlerësimi i prindërve në këtë rast është shumë i nevojshëm, sepse nuk mund ta di as Jusufi e as askush tjetër që fëmia im ose fëmia juaj ka një kapacitet nëse ne dikush nuk marrim një iniciativë. Si duhet të reagojmë ne, sepse shpesh marrim vendime të ngushme, mendojmë që fëmia jonë është më inteligjenti ose jo më inteligjenti dhe nuk patjetër bëhemi vetë vlerësues. Zakonisht prindi bën një asaj vlerësimi, po që mendoj që kur ka një aftësi intelektuale më të madhe se fëmijët e tjerë, edhe rrethi mundet me qenë faktor që mundet me ndiku me na ndihmu neve ku kemi me rekomandu fëmijën tonë që me bo një vlerësim. Po, gjithmonë neve prindve na duket fëmia jonë më i mirë, që i den të gjitha, që qyrek hala pa i bo 2 vjet ka fillu me thonë fjalë, që qyrek ka fillu me bo këto ose këto, po që përveç neve si prind që i vlerësojmë, mendoj që dhe rrethi jonë, familja pak ma e gjanë, Kosovë jemi hala mundën me ndiku me na bo neve të vedishëm që fëmija ka nevojë me bo një vlerësim ose jo. Gjithmonë për mosha deri në 5 vjet 6 sa po shkojmë para se me shku në shkollë ose në kopsht për ndryshe, përveç prindërve, pastaj kur fëmijët fillojnë shkollën, shkolla është një faktor shumë i rëndësishëm, jo për faktin që unë punoj në shkollë, por shkolla po është një faktor i rëndësishëm që mundet me ndihmu prindërit me vlerësu ose me identifiku fëmijën e vetë çfarë aftësi ose çfarë potenciali intelektual ka. Shkolla nuk mundet me bo vlerësimin e fëmijës edhe të potencialit intelektual ose të koeficientit inteligjencës që fëmija ka. Shkolla mundet me qenë një udhëzues, faktor që ka më udhëzu prindin po edhe fëmijën, ku mundet fëmija me shku për mu vlerësu ose me gjetë vetën në cilën fushë ose në cilën aspekt ka një potencial më të veçantë ndallë me fëmijët e tjerë. Jusuf Adela tha që nuk është ndonjë kriter, mirë po që ata ndjekin ato nivele dhe pastaj vazhdimisht se si i kalojnë. Ndërsa ju si i gjeni këta, cili është bashkëpunimi juaj me prindrit, me mësimdhënësit, me që e the që i keni të gjitha vendet, qoftë në qytet, qoftë në vendet më të thella rurale, të gjitha shtresat?
Ne mundohemi domethënë pas gjithashtu me përcjell informatën edhe ftesën për aplikim ose nominim tek gjithë, i dërgojmë posterët që i vendosim në për gjitha shkollat përmes drejtorive komunale të arsimit bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit. Pastaj kemi domethënë spotin televiziv që del në për pothuajse gjitha televizionet që na kanë mundsu falas, pastaj edhe në për portale domethënë informata për aplikim, secili domethënë mundet me u nominu prej prindve ose familjes, mundet me nominu prej mësimdhënësve, prej vetë shoqënisë, apo edhe me u vetë nominu nëse krejt këta nuk e vlerësojnë. Edhe kemi domethënë rastet prej gjitha këtyne ka që nominohen nga shoqëria, nga familja, nga mësimdhënësit, ka edhe vetë që aplikojnë. Domethënë bazë dhanave që kemi analizuar në del që në fakt prindërit janë detektues më të mirë se sa mësimdhënësit të ne në Kosovë. Janë detektues pra më të saktë, më objektiv, më real kur e bojnë vlerësim, për shkak që qysh me rastin e aplikimit ne kemi një listë karakteristikave që e plotson edhe vetë aplikanti, një e plotson njëri nga mësimdhënësit që e njeh mirë dhe një e plotson njëri nga prindrit. Edhe ato listohen një varg karakteristikash rreth cilave pothuajse ka konsenzus nga psikologët se janë, si me thonë, karakteristikat saj kategorie të fëmijëve me potencial të jashtëzakonshëm intelektual. Dhe kur i nxjerrim të dhana, domthonë mësimdhënësit në raport me prindit se sa janë real në parashikimin e rezultatit, janë del që prindrit në fakt janë më realist, janë më objektiv kur bojnë vlerësimin, që është për ne një diçka e mirë, për shkak se të ne për fatkeq në Kosovë nuk kemi ndonjë traditë të domethënë vlerësimit e vetë vlerësimit real e objektiv, kryesisht i bojmë gjonat pse ka qef, pse ka qef dikush ose pse duhet thonë diçka ose duhet shkruaj diçka. Kështu që mirën në fakt pres që në perspektivë mësimdhënësit do duhet të ishin detektuar ma të saktë, ma objektiv, posaçërisht ata mësimdhënës të cilët i njohin mirë fëmijët që kanë punojnë me vite bashkë me ta mirë, po kjo është edhe për shkak se domthonë një numër i madh i këtyre fëmijëve, jo i madh, ndoshta po me gjatë i konsiderueshëm, varet e mandej për rrethonave, jo domosdo janë ata yjet e shkollës, për shkak se thjesht domosdoshmë janë çështë pa motivuar janë pa motivuar për shkollë, sa as nuk një nevojë as me u dëshmu, thjesht funksionojnë në nivel që kërkohet nga të tjerët. Mësimdhënësit domethënë që thash bazohen kryesisht në performancë, jo domosdo më i miri ka performancën më të mirë për shkak mungesës posaçërisht motivimit pa edhe faktorëve të tjerë. Prandaj ndoshta kjo është arsyeja pse prindrit kanë më shumë mundësi me identifiku elemente që nuk duken lehtë e shpejt, mirë po që ata në familje i identifikojnë të fëmija i tyne, prandaj edhe janë më të saktë se sa mësimdhënësit cilët eventualisht fokusohen vetëm në performancën e dukshme. Ndoshta për shkak kusht pamjaftueshme që kalojnë me nxënësit. Kjo është e çuditshme, se unë gjithë komendu që ne prindrit jemi mbi vlerësues dhe mendojmë që ajo çka është fëmia ju nuk është askush tjetër, po megjithatë e demantove mendimin tim. Dhonat e demantojnë. Edhe te ne kemi pas raste që vjen prindje dhe thotë kam fëmin me inteligjencë të lartë, për shembull, por ai fëmijë nuk dallon as pak, në moshë të vogël po flas, 5-6 vjeçar, 7, nuk dallon as pak nga të tjerët aty. Me kalimin e kohës e shohin edhe prind që nuk po dallon fëmiu i tyre prej tjerëve. Ka prind objektiv, po ka edhe shumë subjektiv që unë komendu që gjithë janë kështu që më vjen mirë që ka edhe prind subjektiv. Vjen mirë që ka edhe kësi fëmijë, domethënë të cilët kanë tani më ku mu drejtu. Ne kemi vizitu edhe Atomin dhe po ashtu Brain of Brain dhe kemi pa aktivitetet e tyre të cilët ta sapo i përmendën në emision. Përmes stories kanë mundësi mi pa edhe publiku vizualisht të gjitha aktivitetet që këta fëmijë kanë mundësi t'i bëjnë në këto të dy grupe, kështu që i shohim në story. Komunikimi, leximi librave apo tregimi për rallave. Qysh në moshë të hershme stimulojnë fantazinë e fëmijëve dhe ju sigurohen një uri të përgjithshme. Prindrit janë ata të cilët i stimulojnë fëmijët që ata të bëhen sa më inteligjent. Brain on Brain është vendi ku fëmijët nga mosha 6 deri 14 vjeç
kanë mundësi për zhvillim të shkatësive dhe aftësive të ndryshme. E të gjitha këto arrihen falë aktiviteteve. Breni është program për zhvillimin e trurit dhe aftësive që i nevojitën fëmijëve për gjatë të jetës tyre. Programi fillon mosha dashme për shkak se është mosha kritike kur fëmijët zhvillohen më shumë të gjitha aspektet. Edhe Breni përfshin aritmetikën logjike, e cila mësohet përmes mjetit numratorës, e cila quhet abakos. Abakuse përveç kalkulimeve që i bën, faktikisht fëmijët mësohen me kalkulu në mënyrë logjike. Edhe nxisin intelegjencën vizuale, për shkak se pas një kohe fillojnë vizualisht me i paramendu rrugët me të cilat punojnë, edhe është mënyra më e shpejtë e kalkulimit prej krejt mënyrave tjera që janë testuar deri sot. Në kuadër të orëve, fëmijët kanë mundësi të mësojnë shumë përmes aktiviteteve. Bëjmë aktivitetet ndryshme, do të në kuadër të orës, edhe pse janë 2 orë të plota, nuk është se kanë vetëm detyra apo vetëm kalkulim, po kanë aktivitetet të ndryshme, si që i patë edhe ju, ndërto janë flashcards që përdoren për përmirësim të memoriës fotografike, pastaj është speed test, do të varet shpejtësia e fëmijut, nivelin e parë do të është më e vogël, në kalimin e javëve shkon duke u rritë shpejtësia. Fëmijët me inteligjencë të lartë, tash e 5 vite kanë edhe një derë tjetër të madhe. Është fjala për projektin Atomi, i cili është thuajse i vetmi në Kosovë që bën matjen e inteligjencës së këtyre fëmijëve. Jo vetëm kaq, tek Atomi kanë mundësi përmes testimeve dhe aktiviteteve të rrisin dhe përmirësojnë shkallën e inteligjencës. Aktivitetet e projektit Atomi janë të ndryshme, pas identifikimit të atomistëve ose fëmijëve me inteligjencë jashtëzakonshme, e organizojmë kampin veror që më herët ka qenë shkollë verore, por për shkak të relaksimit studentëve ose të atomistëve kemi vendosur me shndrum kamp veror, ku ka aktivitete si not, vallëzim, i takojmë me personalitetet të ndryshme, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri. Kemi dhe shkollën e vikendit që organizohet për 30 shtuna resht, fillon diku në tetor dhe zgjatet deri në fillim të qershorit. Shkolla e vikendit përfshin diku 16 kurse. Kurset janë kryesisht të shkencave natyrore ose shkencave eksakte, varësisht prej orientimit që e kanë studentat ose atomistë. Faleminderit shumë që po qëndroni ende me emisionin Familja ime. Jemi në pjesën e fundit të emisionit, jemi duke folur për matjen e inteligjencës së fëmijëve dhe mundësitë të cilat i kemi në vendin tonë për identifikimin e këtyre dhe se çka është e duhur dhe si duhet të punojmë me ta. Ndërsa Jusuf, për fund, për gjitha ata prind të cilët edhe pse ka 5 vite që funksiononin në Kosovë, mirëpo që nuk janë ndoshta shumë të informuar rreth projektit Atomi, ku duhet të drejtohen sakt dhe çka duhet të bëjnë ata, duhet jenë të durueshëm që të presin e thaj që janë 8 muaj në pyetje dhe unë po besoj, pa të pyetur po besoj që ka shumë të atill që dorëzohen pas një kohë dhe nuk vinë deri në fund ose lënë sepse janë pak më dembel si karakter ose diçka e tillë. Okej, për ata e para të ne Atomi, do më dembelia, jo do mos do është ves, mundet me qenë edhe virtyt nëse nuk të prohet. Do më thonë, na jemi duke bë përgatitje tashmo që të fillojmë me fazën e nominimeve ose aplikimit nga tetori i 2016-ës. Ende nuk kemi vendosur nëse do të shkojmë që nga klasa 7 të tje, apo do të mundemi të zbresim ma poshtë ose ma lartë varësisht prej kushteve rrethona që do të kemi do më thonë në atë kohë. Besoj që deri atëherë do të informojmë, në ndërkohë ne këto ditë do më thonë, si më thonë këta muj që kanë kalu
edhe këto mujtë që do të vinë eventualisht deri në gusht, jemi duke ofruar vlerësime domethënë për ato raste kur prindrit janë të interesuar ose kanë eventualisht udhëzime nga psikologët shkollor ose nga mësimdhënësit për të janë të referuar për të bërë vlerësime, jemi duke ofruar për shkak se eventualisht domethënë në Kosovë shumë pak kush ofron këtë lloj të shërbimit, edhe ata që ofrojnë vlerësimet domethënë e ofrojnë përkundër një pagese bukur të lartë për ambientin tonë, ndërkohë që ne e ofrojmë sigurisht falas me resurset që i ka projekti në dispozicion, pra edhe me stafin edhe me instrumentet që i disponojmë. Një bajthirje domethënë se cilit prind që të konsultohet para gjithash me mësimdhënësit, me psikologët e shkollave për fëmijën e tyre nëse kanë elemente që konsiderojnë që mund të bëhet fjalë për një fëmijë me potencial të jashtëzakonshëm intelektual, ato më është i hapur domethënë çdo ditë edhe vikendeve po që nevoja, na jemi thjesht domethënë shërbëtorë dhe avokat të kësaj kategorive të fëmijëve dhe nuk pritojmë kurdo edhe kudo me dhon kontributin tonë, qoftë me vlerësim, qoftë mandej me ofru shërbime, këshillime, aktivitete ndryshme, sigurisht konform kapaciteteve që kemi në dispozicion. Po, a mundesh me na tregu si është qasja deri tek Brain o Brain, prindrit si mund të sjellin fëmijët atje? Po, Brain o Brain funksionon, qendra e vetme njëherë momentalisht në Prishtinë, është në lagjën Mati, në breg të Dielit. Jemi në shërbim të tyre 24 orë, dhe me thanë mund të vinë në zyret tona një numër telefonit më vonë ose tash, a guxoj me dhënë? Jo, i shkon mirë nështë ta procedura, se çfarë procedura duhet ndjekin prindrit? Prindrit vetëm vinë bashkë me fëmijët, duhet i shohim fëmijët. A duhet të sjellin suksesin e shkollës të aty me fëmijëve? Jo, nuk ka nevojë, një bisedë 10-15 minutë që mjafton sa për me u njoftu me fëmijën. Në fillim të çdo grupi, se grupi formohet prej 10 deri në 15 nxënës, në fillim të çdo niveli, domethënë të parë, ftohen prindërit në një prezantim të programit paraprakisht dhe mirën vesh për orarin që ju konvenon të gjithëve. Pastaj fillon procedura, po mendoj ajo është një aplikacion që duhet të mbushet, ku prindërit nëse dëshirojnë të japin, janë disa pyetje që i tregojnë aftësitë e fëmijëve ose diçka që është speciale e veçantë për fëmijët e tyre. Po, këto janë procedurat e para, pastaj dhe vendosin vetë nëse dëshirojnë apo jo të jenë pjesë e Brain o Brain. Të rëndëlin për fund, tregon për fëmijët të cilët janë mbi vlerësuar, mirë po që nuk e kanë arritur atë se çka është pritur prej tyre. A ka nevojë ata pastaj për trajtim, sepse është një dëshpërim pak? Po, në fakt në shkollën ku punoj kemi pas një rast që zdia guxoj me krahasu me matjen e një nxënës që ka kërku me kalu, do me thonë një klasë, dhe masane që e kemi trajtu për shkak që ka bo kërkesën me kalu klasën prej të 7-ës në të 9-ën, mos me kalu i së të 8-ën, për shkak që ka mendu jo prind në këtë rast, ka qenë fëmija që vete ka vlerësu vetën që ka aftësi, po që masane se ka marrë guximin heq me shku as me hyn test. Për shkak nashta patjetër ka ndikuar dhe rrethi, po që nuk e ka marrë guximin. Po, duhet me punu me ata fëmijë masane, ndikojnë shoqënia, jo ke mujt, jo s'ke mujt, jo kjo ka ndodhur me ty, jo ke mendu, jo ato munden me ndiku në gjendjen emocionale të fëmijës, edhe patjetër unë kom punu një kohë gjatë me atë fëmijë dhe mendoj që kretë rastet jo përjetojnë një lloj dëshpërimi, po kanë nevojë për këshillim masane për me ardhur deri te pika ata vetëm, po pse nuk kanë mujt me kalu qatë lloj vlerësimi. Patjetër që kanë nevojë për përkrahje pastaj. Faleminderit shumë Trëndelin, faleminderit shumë që ke gjetë kohë më ardhë dhe faleminderit në emër të gjithë atyre prindërve sidomos që bëni këtë vlerësim të dur dhe të mirë, të lehtë për të parë kapacitetin e gjithë këtyre fëmijëve. Faleminderit edhe juve të cilët mireni me po ashtu me aktivitetet të tilla të njëjtën kohë argëtuese dhe të cilët e ndjerën në pa inteligjencën dhe kapacitetin e tyre në fusha të caktuara.
Faleminderit edhe juve me që keni qëndruar gjatë gjithë kohës me emisionin Familja ime. Kemi folur për matjen e inteligjencës së fëmijëve, kemi të dëgjuar versionet të ndryshme, por edhe versionin e psikologës dhe mënyrën më të dur të matjes së inteligjencës dhe punës së tyre që duhet bëjmë me këta fëmijë. Të gjithë ju që nuk keni arritur me pa emisionin, mund të na shikoni edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube KlanKosova Official apo edhe në faqen tonë në Facebook Familja ime KlanKosova. Mos harroni më na shkruani në këtë adresë për çdo gjë që keni. Deri në takimin tonë të ardhshëm, mirëmbëjtje. Ky emision mundsohet nga Pelenat Violeta.